të mëdha njëra pas tjetrës, tërmeti dhe Covidi, kemi detyrimin që t'ju japim sot një mbështetje të fortë për të shpërblyer mundin, profesionalizmin, angazhimin me dy kategori shoqërore, një kategori e lëvizshme shoqërore, fatmirësisht, që është kategoria njerëzve që kanë nevojë për shërbim shëndetësor, dhe një kategori e palëvizshme shoqërore që janë fëmijët. Dhe nga ana tjetër, për të nxitur më tutje motivimin dhe patjetër edhe përmes motivimit një cilësi në rritje të këtyre dy shërbimeve absolutisht jetike për të sotmen dhe për të ardhmen. Unë nuk do të zgjatem shumë në shifra të detajuara, të cilat do t'ja lë të dy ministrave, por do të them që paga për bluzat e bardha do të rritet 40%, është padyshim rritja më e madhe historike e pagave për bluzat e bardha, dhe paga për arsimtarë do të rritet 15%. Detajet do t'i japin Ministria e Financave, ndërkohë që Ministri i Shëndetimit do të bëjë një pasqyrë plotësuese të të gjithë harkut të këtyre viteve. E dyta shifër që do t'ju jap është që me një numër punonjësish në sektorin publik që është më i vogël se sa numri punojësve në sektorin publik në vitin 2013, por le ta marrim njësoj dhe mos hym në këtë detaj, fondi i përgjithshëm i pagave është rritur nga 450 milion dollar në 2013 në 710 milion dollar sot, duke përfshirë natyrisht edhe rritjen e sotme, që do të thotë dy mandate qeverisë të atyre që nuk e di se ku e gjen kurajën që të kërkojnë të rikthehen, dhe në dy mandate qeverisë tonat është thuajse dyfish fondi i pagave në sektorin publik, në bipamje të shumës, me të njëjtin numër punojësish po e marrim, edhe pse numri punojësve është më i vogël sot, pak më i vogël. Shifra e tretë që duhet ju jap për të gjithë ata që ngatrojnë pagesat me taksat, ata që ngatrojnë atë që duhet paguajnë për konsumën e energjisë, të ujit me taksat, por dhe për gjithë ata që insistojnë jashtë realitetit të fakteve se ne pas kemi rritur taksat, kursimi nga taksimi ndershëm në Shqipëri është 21 milion dollar në vit dhe 166 milion dollar në këto vite. Pra 166 milion dollar, të cilat ata ja u merrnin njerëzve dhe ne u kemi lënë njerëzve në arkën e familjeve të tyre. Është fakt. Në arkën e familjeve të tyre.
vetëm nga kursimi i taksës, i asaj taksës famkeqe të shesht, që ne e shëmbëm dhe e kthyem në taksë të ndershme, kush fiton më pak, paguan më pak, kush fiton më shumë, paguan më shumë, dhe që ata duan të rikthejnë, duan të rikthejnë. Duan të rikthejnë për të bërë përsëri që infermierët, arsimtarët, punojësit e shtetit me një pagë mesatare, të paguajnë më shumë, se sa në thonjza oligarkët, ose pa thonjza të pasurit e këti vëndi. Jushe ime thoshte të gabosh është njërzore, të insistosh në gabim është djelzore. Këta mirë që gabuar njëherë, por insistojnë në gabimin e tyre, dhe gabimet e tyre duan t'ja ushesin shqiptarve si virtyta. Kap që t'kapësh, kush të haj, pastaj shifemi. Dhe fundit nga ana ime, për para se sa sigurisht të më duhet flasë për të përgjigjur pyetjeve nëse të kemi pyetje, është që javën e ardhshme do të komunikojmë edhe ndryshimet e tjera që lidhen me taksimin e ndershëm në funksion të lehtësimit të asaj pjese, të shtresës mesme që është në piramidën e taksimit për të ardhurat personale dhe për pagën minimale që do të hynë fuqi në 1 janar. Por këto janë për javën e ardhshme, ndërkohë që ne kemi përfunduar tani më planin ton për buxhetin dhe më vjen jashtëzakonisht mirë që pavarësisht nevojave për përballimin e dy goditjeve, të cilat po i përballojmë dhe do vazhdojmë të përballojmë me dignitet, kemi një seri investimesh, jo vetëm sepse rindërtimin e kemi kthyer në një motor të shtuar të rimëkëmes ekonomike, por edhe sepse tani më po finalizojmë disa procese të rëndësishme që do të sjellin në 3-4 vite të ardhme në Shqipëri fluksin më të madh të parasë së injektuar në ekonomi nga investimet të brendshme dhe investimet huaja. Faleminderit. Fjala për Ministrën e Financave.